Pak ditë përpara se gjykata e posaçme të japë vendimin përfundimtar për kryetarin e zgjedhur të Bashkisë së Himarës Fredi Beleri, avokatët shqiptar, grek dhe austriak e konsideruan procesin ndaj tij si antiligjor. Moslehimin e betimit të Belerit e quajtën si shkelje të Konventës Europiane të Drejtave të Njeriut. Ndërkohë që ai u shpall si kryetar bashkie nga zgjedhjet e 14 majit, vijoi para burgimit i tij duke shkelur prezumimin e pafajësisë si të akuzuar. Dhe meqense prezumimi i pafajësisë është një parim mbarë sipas nenit 48 të Konventës Evropiane, si dhe në çdo vend të Bashkimit Evropian, nëse do të bëhej diçka analoge dhe kryetari i bashkisë bën një akt që do të ishte i dënueshëm më pas, në rastin konkret pam se prezumimi i pafajësisë nuk është respektuar. Pyetjes nëse po ndikonin te drejtësia përmes konferencës. Ju përgjigjen duke folur mbi parimet. Ajo për të cilën fola ishin dy parimet kryesore që kanë të bëjnë me respektimin e të drejtave të minoriteteve dhe prezumimin e pafajësisë. Nuk shikoj se si ky panel mund të intimidoj trupën gjykuese dhe drejtësinë në këtë rast. Ne po vëmë theksin te këto parime, nuk është asnjë friksim apo intimidim. Vangjel Dule dhe Flamur Noka akuzuan se procesi është politik, pasi sipas tyre Rama i ka paraprirë me deklarata veprimeve të drejtësisë. Çështja Beleri ka qenë frymëzim, regji dhe monitorim në çdo detaj të saj nga Zoti Rama. Edi Rama është gati të bëjë gjithçka për të mbajtur një pushtet në kundërshtim edhe me votën, në kundërshtim edhe me ligjet e këtij vendi. Konferenca erdhi një ditë pasi mbrojtja e Belerit kundërshtoi pretendimet e prokurorisë së posaçme e cila ka kërkuar 2.6 vite burg për të, ndërsa gjykata e posaçme do të japë vendimin më datë 5 mars.